një emergjencë me kapje një blete. Është bandera dhe lulet në pulmin e tyre pas një burë. Shërbet më shqeqer? Po. A hera po anu si po ndjek këtë punë dhe a shumë interes? I boni gjitha më shërbet nu? A vjen vetë e futet apo po a shofit? Apo bleta apo pret për të fut më shere? Edhe mjeshtri I blec nuk o leci po vjen me vrap se këtë punë nuk Nuk pret? Se më të ishtë bleta, më s'kom qëmë e të bëvish me krizormi. Jo, në vish me hik për vedi, unë me hiket për ka mojë qelë za këdorë, më shku më fut më kinë shpet. Në fjallë vetëm du ta nga të smoj shpak që të higi vetë të ekstimulu si shërbeti, e? Ta shia, a është të vazhdu të u mush mrena? Kjo pisa po është higu gjysë më duhet. Në më thanë hikë në graun e kundër tymit? Po. Sa mund vënoj e nu për me u fut në bleta? Sepse hecin avash, se kanë miqu ala atë e mjaltin, mjaltin, shërbetin, e? Mashallah sak. Më thanë me ure që kryove ti në ure, ja këto përlevizin me ure drejt zgjajti. Dhe ala dhe ty hinë e zdalin ma, se u përqen e ty a veni I vetë. A zdit cila është. Mërë të resha. Për fundimisht të u mush zgjë me blete, se në gurë nuk ka ngel asnjë, e? A, të lumë që ndurë në u, mashallah. Se në me thëmë drejtë nuk mund të një bëjmë nuk.